Dasma e Jeff Bezos në krahasim me një dasëm shqiptare. Kush nga ju ka dëgjuar për dasmën e Jeff Bezos që u martua këtu në Itali, në Venecia? U bë buje madhe. Por unë dua që ta prek këtë argument, sepse do t'i tregoj diferencën mes një dasme të një miliarderi dhe një dasme të një shqiptari, pra një dasëm shqiptare. Shiko, është vërtet kurioze, ndiqeni me vëmendje. Kush është rasisht, si gjithmonë le t'i bëj like faqes që shihemi sërish dhe ju falenderoj që jemi për bashkë. Jeff Bezos u martua pardje kur ishte, pra këtë javë, dhe u bë buje madhe. Bile disa nga venecianët as që nuk e donin Jeff Bezos, sepse u bllokua Venecia për 5 ditë në disa zona, nuk diskutohet. Tani, gjëja e parë, një dasmë e tillë kushtoi 15 milion euro, dasma e Jeff Bezos. Dhe në Shqipëri, një dasmë e tillë me 250 të ftuar, sepse aq kishte 250 të ftuar, me 250 të ftuar në Shqipëri mund të kushtoj 2 milion e gjysmë lek. Dëgjuat mirë, ja 3 milion lek, por diferenca është shumë e madhe. Tani, të ftuarit e Jeff Bezos ishte Leonardo DiCaprio, Bill Gates, etj. Pra, shumë nga këta njerëz, Lady Gaga, kurse në Shqipëri të ftuarit që janë Dajua, Xhaxhai, Tezja, pra janë njerëz me influencë të njëjtës familje, por nuk kushtojnë aq shumë sa i kushtoi Jeff Bezosi, sepse Jeff Bezos përdori 30 taksi që t'i merrte këta. 30 taksi në dispozicion për 5 ditë, kujdes, 30 taksi për 5 ditë. Por nuk mbaron këtu, sepse tezet, hallat, xhaxhallarët tek ne, ose vinë me makinë sot, ose nëse janë në përfshatra, vinë me gomer. Dhe nuk ka asnjë lloj shpenzimi. Shiko, nuk është për të qortuar apo për të kritikuar dikë, absolutisht jo. Por prisni, sepse nuk mbaron këtu, sepse ajo që është më e bukur vjen në fund. Argëtimi që bëjnë njerëzit. Tani, 5 ditë, për 5 ditë Jeff Bezos përdori 5 nga hotelet më të mëdhenj që janë në Venecia. Dhe të 5 hotelet, që të 5 ishin të bllokuar totalisht. Bile 6 me hotelin që kurrinte ai. Pra 5 hotele të bllokuar. Nuk duhet futej, nuk duhet hynte njeri, por veç Jeff Bezos me të ftuarit e tij. Kurse në Shqipëri mjafton një shtëpi e vetme. Një shtëpi e vetme sepse që të gjithë të ftuarit, ata që janë të largët, flen në dysheme, dikush flen në tavolinë, dikush flen edhe në karrike, disa flen edhe jashtë në oborr. Edhe ç'është e vërteta, nuk i ka gjetur gjë. Pra shpenzimi është zero, sepse janë në shtëpi. Mund të shpenzojnë vetëm për drita, për dia do i mbajnë gjithmonë ndezur. 2 drita ka. Njëra që është ai poçi aty tek ku bëhet dasma, tek sheshi, dhe një tjetër, një poç është brenda ku është dhoma ose ku është shtëpia. Tjetra, gjatë 5 ditëve, s'kam ku vete tani sepse flasim. Gjatë 5 ditëve që ata ndejtën aty, merreni me mend. Një trishtim total i njerëzve, sepse disa nga këta thanë që nuk ishte asgjë, një atraksion, nuk ishte atraksion. Kush ishte atraksioni? Pra për 5 ditë, 250 të ftuar nuk ishin atraksion, nuk dinin ç'të bënin dhe dilnin lart e poshtë me shoqe, me shok, bile dikush si për shembull Leonardo DiCaprio, që e kapën me 2 vajza, edhe pse ai ishte i fejuar, e kapën me 2 vajza që e ftuan për pasdite për kafe. Kurse në Shqipëri 5 ditë kënaqesh me të kërcyer, sepse ke klarinetat, ke fizarmonikat, ke sazet, ke defin. Kënaqesh për 5 ditë. Shiko, unë dasma e fundit që kam bërë, me fjalë, e fundit që kam bërë në Shqipëri, jo e fundit fare. Dasma e fundit që kam bërë në Shqipëri ishte tek kushëri, tek Xhaxhai. Dhe
jam kënaqur sepse unë mbrita pak me vonesë, por 3 ditë që kam qenë atje, u kënaqa sepse që kur shkoja në orën 6:30 që fillonin sazet, deri në orën 12 të natës, ti ishe i kënaqur aty sepse kërcej, përveç se kërcej, shikoj edhe njerëz të tjerë që kërcejnë valla. Tamam dasëm, aheng. Kurse me Jeff Bezos dhe kompaninë e tij ishte një noja, si e quajtën këtu, noja totale. Si mund t'ja themi në shqip? U mërzitën që të gjithë sepse s'kishte atraksion. Pra, për 5 ditë s'kishte atraksion. E megjithatë, ato 5 ditë i kushtoi atij Bezosit, i kushtoi gjithë dasma $15 milion. Nuk e dim kuptoni apo jo, $15 milion. Normal që me të ngrënë, me të pirë, me të ftuarit, me makinat, me taksit, me hotelet, dhe me bile dhe me lëvizjet, sepse ai bëri dhe pagesën e fluturimeve. Mirë po, si që thash, ne s'kemi nevojë për të paguar fluturimet, sepse ne jemi, kur e fton shqiptarin, ai jo vetëm që kënaqet, sepse ti e ke ftuar, por ndihet edhe i privilegjuar dhe ai bën ç'është e mundur në fjalë që edhe ti të kënaqesh nëse ti e ke ftuar. Dhe mund të ndihmoj për shembull për të therrur demin, dashin apo ku ta di unë, dhe pastaj kënaqen me raki, duke pirë. Rakia është vetë bukuria e dasmës, sepse pa raki si do kënaqet dasmori. Kështu që unë mendoj që dasma që bëri Jeff Bezos ishte një faliment total në krahasim me një dasëm shqiptare. Megjithatë, unë do dëshiroj një komentin tuaj, çfarë mendimi keni ju për një dasëm shqiptare në krahasim me një dasëm të tillë siç ju thash të Jeff Bezosit. Sepse vetëm jotet që ai solli 5 jotet që ai solli, sepse bëri dhe disa gjita, si quhen, lëvizje në disa udhëtime turistike në ujë, aty pranë Venecias, dhe ne na mjaftojnë këto varkat këtu, sikur të ishim ne, për shembull, shikojeni. Ja, një nga këto varkat këtu, për shembull, ne na mjafton. Ne, sikur të marrim një nga këto varkat, e di si kënaqen dasmorët apo jo? Ja, kjo këtu për shembull është fantastike. Edhe pse duket e vjetër, nuk ka problem. Një varkë e tillë, nëse do ta marrin dasmorët shqiptar, pa dyshim do ta përdorin. Me një varkë të tillë, nëse do ta marrin dasmorët shqiptar, do e përdorin për peshk. Shkojnë e zën peshk dhe përveç se do kënaqen vetëm dasmorët, por do kënaqen edhe ata që do martohen, sepse me fjalë dhëndrin dhe nusen, sepse do t'u sjellin peshk. Megjithatë, më bëri shumë përshtypje kjo dasma dhe unë mendoj që është ka qenë një dasëm, një faliment total për mendimin tim. Megjithatë, unë do dëshiroj një komentin tuaj. Tani ne do dalim ande nga Kodrat sot, meqense sot është shumë vap këtu, gjithmonë në Garda. Ju përshëndes, ju uroj një javë të këndshme dhe pres komentet tuaja çfarë mendimi keni për dasmën e Jeff Bezosit në krahasim me dasmën shqiptare, me një dasmë shqiptare, çfarë do. Dhe ju, si kur u martuat, sa të ftuar kishit, si shkoi dasma dhe çfarë do të shtoni dhe çfarë do të hiqni, nga një dasmë shqiptare apo nga një dasmë miliarderi. Pres, ditë mbar.